Edhe kur kam nevojë mi fitu zgjedhjet të më bo presidente, kam nevojë për Rugovën. Secili Përshëndetje, miq të dashur. Mirë se vini të në këtë analizë. Shkojnë në vizën e radhës. Donika Gërvalla, Blerim Gashi edhe Njerka Kosovës. Blerimi 1, Donika 2, ja qesin të gjitha zezat në pah. Kësaj në Rogovistës në Thojza. Kështu, miq të dashur, ma mirë shkojmë të dëgjojmë videon, e të diskutojmë së bashku, se po mirë edhe dielli, s'po më qelja sytë mirë. Shkojnë, miq. Po bo të rugovist. E me bo me ull me i vetë, a ki lexu mërë nërë në se pretina, a shka është për ty mas pari dhonën bazike, filozofike, faktike, të asaj që ti e qumë frymë rugoviane, a ko Ja, mos e god Blerim, edhe ti, Blerim, je ka të pran burr, aja ka lezu shumë. Aja ka lezu shumë, po a din që ka lezu ajo? Atë veprën asajna që i thojnë sille, sille, sille dhe vete. A mos a po Rugovë? Jo, be kjo s'di sen, lidhe me Krishti ka. Veç esë në qatë drejtim të Rugovës, kishe unë rugoviste, edhe qaq, veç sa mi mashtru popullin. Edhe populli po i beson, por fatkeqësisht, populli është ka i beson, qa me bo? Shkojna, miq? Me rrejt frymë rugoviane, ko ka interesi personale. A është me bloku shtetin Po pikëri, frymë rugoviane? A ti qenë një rugovist, nuk Bravo, Donika, shumë pyetje me ven. Po ma mirë e shpjegon Blerimi se une, sepse i din shumë gjana ma shumë se une, kuptohet. Blerimi është politolog, dhe shumë njeri me vlerat më dhoja. Kështu që të ndëgjojmë Blerimin, miq të dashur. Është diçka që, si themi kështu, është e marume, e shtjellume, abstrakte, diçka që atje që del në një foltore edhe e ngjall Rugovën vetëm kur duhet për me marrë vota. Qysh Kjo është shumë e vërtetë, Blerim, sepse kjo njerka e Kosovës, kjo e përdor Ibrahim Rugovën vetëm për interesa personale. Po të betohem ma të madhë se Zot s'ka asnjë, po të betohem të lëmi Zot, e ka tregu, e ka tregu se në shpirt saj nuk jam, po kjo e ka tregu vetën. Sepse sa ken në VV, kur se ka përmerë Rugovën? Kur? Tash dul, ka Rugova, Rugova. Nesër me dali parti tjetër, o ty bëni bjen me njerkës Kosovës. Qëto është kjo njerkë mo? Për qarë, edhe fjala për të ka dhënë njerkë. Kjo është meri botës. Po vazhdo, Blerim, tregona, vëllai, vazhdo. Ndodh fatkeqësisht tash te LDK. Fatkeqësisht te ta quajmë kështu te Vjosa Osmani, që unë për një me do një po çudita. Kjo është për një me edhe ofendim për inteligjencën tonë, edhe haj Bravo. Le që po që ditë është ti, po që ditë me edhe ne, vëllazka. Edhe ne po që ditë më burr. Sepse ju e njefni ma mirë, ma afër, edhe e dini, e keni gjetë, e keni zbulu se s'ka konë do. Sepse edhe ju i keni besu sikur unë, edhe sikur 51% tjetër që e bënë edhe presidente, e votum. Por në parlament, parlamenti e votoi Albin Kurti e bënë presidente. Po që, na kthej shpinën, Blerim. Tradhtarja qëto e ka. Tradhtia qëto e ka. Për 5 vite me katër shtëpia, u bo mik me Edi Ramën, që e kalli Shibina, për qeni që ka bëhet. Edi Rama dashti me lënë Kosovën në Serbi, me Ballkanin e hapur, e shumë, e shumë, e shumë, e shumë, e shumë e tjerë. E kjo u bo më e afërt se krejt presidentat tonë që ka pasur në Kosovë, e ministra, e kryeministra, u bo kjo më e afërt, më e zoja kjo. Kjo njerë ka Kosovës, shumë e aftë kjo. Shkoj në Amerikë, jo murë men që fluturoj me këtë ekipin e frizerkave. Me rri botës. Shkoj në miq. Kore me neve, mu qu në një ditë lume me t'ra presidenti historik Rugova në mend, veç kur ki me shku, si me thonë, Kosova ka nevoj, kur o Kosova kesh është, ka nevoj për Rugovën. Veç kur është keq, edhe bile një debat, nuk e di a ke përcjell, Blerim, edhe Donika, respekt nga unë, nga Oslo, ju përshëndes dyve, kur theke, nuk e di që në program ke për bes, tha, unë tha nuk e përmeni asë në Rugovën, për 20 minuta, fiks 25 herë ka përmend Rugovën. Në më thonë, çdo minut. A ma pak se një minut i përmen Rugova, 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 Rugova. Oj rrenacake, oj njerka e Kosovës, mos del se e bone, o bone e laç, o bone horë, duke gënjy. Partia jote, shoqja jote e ngushtë, Donika Gërvalla po të kritikon me fakte, jo pa fakte, me fakte, oj njerka e Kosovës. Qysh pe dojna Donikën ne, që s'është në heq, është në listën Guxo, që është të në dosh ty, bile ty hala ma shumë se këto. Unë personal, pa ta bon mbretëresha Kosovës, vitit të ki hala, e në shikoj. Për ato që i ke bo, për hirë të asoj që i ke bo, ato nuk i fshi. Amo, këqyre këto tjera tash, baj, mos u mërzit, Tradhtarja e Kosovës. Mbi gjitha njerka e Kosovës. Se qatë mbjell shkorr. A është mirë me t'i thonë këto fjalë? Nuk është mirë. A e meriton? E meriton. Sepse na tradhtove tonë. Edhe ma keq po vjen për aty në votuesve që po dalë aty mas, mas teje. Që ke zhgënjy, dy herë. A aty prap dalë në rrenë shëplak, qaq, qaq menojnë. Bile, bile, pritojnë, pritojnë edhe me mendu. Se veç pak një shqiptar që është shqiptar, që mendon mirë, nuk o i smut, nuk del aty ku del ti. Tradhtia s'falet. Tana falen, shumë sene falen, amo tradhtia s'falet. Shkojna miq? Kur është Kosova kështu ka nevojë për Rugovën, kur është kjo ka nevojë për Rugovën, edhe kur ka nevojë me fitu zgjedhjet të në më bo presidente, ka nevojë për Rugovën. Është një keqpërdorim i ngjashëm, një Ky është Blerim Gashi. E ngjashme me keqpërdorimin që i bëhet dhe vlerës më sublime të na, që është UÇK-ja. Është i njëjti keqpërdorim politik. Bravo, këtu të prita vëlla. Se nuk bën vetëm PDK-n, atë LDK-n më falni, po edhe PDK. PDK-ja mbrapa UÇK-s është turpi, turpi, turpi i botës. Turpi, turpi, turpi i botës. Janë mbledh krejt duke vjedh, duke sakatu shtetin e Kosovës, edhe duke u mshef mas emblemës të UÇK-s. Tani kur fol për diçka për UÇK, i qesin gjysat kishe, unë jam ky, në unë jam kon ky. Le kush e kon. Le kush e kon. Sot kush je. Nëse e kon atëherë, duhesh me kon edhe sot. Po jo, çlirimtar e masanej zullumqar. Albin Kurti e ka thonë këtë fjalë me ven. Për e përsëris, jo çlirimtar e tani zullumqar. Nuk lejohet. Shkojna miq? Për interesa personale, për marrë në pushtet, për shkak egove të pashëruara politike, patologjive të ndryshme, del edhe kështu Më ta unë, tha, zarën. Një farë rrene, bllokon shtet, do më momenti ku ti do me bo president, që kjo është paradoks në vetë. Në është miq të dashur. Për mi thonë dikun ata unë shta zemrën, diku, do më thonë, për spjegon ato çka ti ki për qatë person. Do më thonë, ta unë shta zemrën politikisht si njeri, sepse kur po mendon që është ka fol për të mirën e Kosovës, kur po mendon që është ka mendon për të mirën e Kosovës, kur pin analizon senet që duhet, jo për sene personale, jo për vete, tani o diçka tjetër. Pse po them këto miq? Sepse Blerim Gashi ka qenë një analist, analist është, dhe më thonë, po tash u hymë politik, një analist që si të mirën, si të keqen, si VV-s, si PDK-s, si LDK-s, si AAK-s, si Nismës, ja ka qitë në ftyrë. Unë besoj dhe shpresoj që ky ka me vazhdu me qatë avaz qysh është, sepse njeri nuk mund me ndryshu. Pse tash u arë u hi në Guxo me lëvizjen Vetëvendosje, tash me, me shkel të tjerë për shembull edhe me, me livdu këta qa si kanë. Jo, jo, të mirat dhe të këqijat, unë e kom qef Blerim, si VV-s, si çdo partije, qysh ke bo gjithmonë, të uroj sukses. edhe kom qef me vazhdu qysh je kom përpara. Miq, Zoti ju rujt, Blerim Gashi, Donika Gërvalla, një zemër nga Oslo, Norvegjisë, ju përshëndes, Zoti ju rujt, na priftë e mbara, mirupafshim vitin e radhës, miq të dashur, Zoti ju rujt.